Më mjafton të vesh një përshafimin grot. Nice. Ato duara të bus të prekja sot. Shpirtin tem prej trupit të ndundot se ndaj. Dhe pse pa faj, për sëri më le të qaj. Jo nuk të fal, do të në ty s'ta fal, dashnin ma more. Eja dhe asaj, jo nuk të fal, do të në ty s'ta fal, ta dha shpirtin unë vesh lotë, ta shpombaj.